Autobusin po e presin këto, me rast se nuk po e din as vendin ku ta presin, don se nuk është as stacion autobusi. Banorët e komunës së Shtimës, mes problemeve të cilat përmendin që ka kjo komunë, flasin edhe për mungesën e stacionit të autobusëve. Në mungesë të stacionit të autobusëve, autobusët po ndalen në këtë vend që të marrin udhëtarët, gjë që po shrregullon edhe komunikacionin. Avdi Ameti, banori kësaj komune, tregon se në këtë vend, i cili nuk është as i paraqitur për stacion, bëhet tullovi e madhe. Tu do të më koni stacion autobuzat, në përket komunat ka stacion të autobuzat, e vetëm Shtimia nuk ka stacion të autobuzat. Kjo është shumë pengesë e madhe, se autobuzi vjen për shembull këtu, parkirohet, kolona bëhet këtu larg godit të vetë skapun bashkë. Njëjtë mendojnë edhe qytetarët e tjerë, të cilët thonë se kësaj komune i duhet patjetër një stacion. Me ranë, ish dosht me konë, po faktikisht nuk është, mjerësht, s'ka mundësi këtu ku mu asivesh periperit i konë. Këtu nuk dhjet se ku më nërë, po përja ku me di që stacioni autobus, ati që ka hishë Shtime kërkonë. Edhe i bëja se një është atje, atje nuk dhjet se ku më stacioni hishë kërkonë, qytarë dhe ma. Do të me konë një patjetër këtu më bëhonë, po kush nuk di që ka u bëhë ke punë hishë. Ndërsa Linda Gushi mendon se fajtor për këtë janë pikërisht pushteti lokal. Këto është vishë një stacion i vogël i autobusave, ama i duhet Shtimës një stacion i autobusave normal. Shumë paragullësi edhe ndalesa, trafiku ka shumë pengesa dhe për të ndalet. Koordinatori ndrimi në stacionin autobusve në Prishtinë tregon për Tribuna Channel se kjo komunë nuk ka as autobuset e ti. Televizioni ynë ka provuar gjatë tërë ditës një përgjigje nga drejtoresha shërbime publike Ardiana Gashi, por që e njëta nuk ka dërguar as një qëndrim të komunës për këtë munges.